Surja En Nebe, Mekase, 40 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Për çfarë e pyesin ata njëri-tjetrin? Për lajmin e madh, rreth të cilit ata kanë kundërshtime. Ani, shpejt do ta marrin vesh. Sigurisht që shpejt do ta marrin vesh. A nuk jua kemi bërë tokën si shtrat e malet si shtylla? Ne ju kemi krijuar në çifte dhe gjumin jua kemi bërë për prehje. Natën jua kemi bërë mbulesë, ndërsa ditën e kemi caktuar për të punuar. Mbi ju kemi ndërtuar shtatë qiej të fortë dhe kemi vënë kandil diell të shndritshëm. Nga retë, ne ju lëshojmë ujëra të bollshme për rritjen e drithërave, bimëve dhe të kopshteve të dendura. Sigurisht, dita e ndarjes vendimtare është caktuar. Atë ditë do të fryhet në sur dhe ju do të vini grupe grupe. Dyert e qiellit do të hapen dhe malet do të shtyhen tutje e do të bëhen si mirazh. Me të vërtetë xhehenemi do të bëhet pusi, vendbanim i caktuar për keqbërësit që aty të mbeten përgjithmonë. Aty nuk do të shijojnë as freski, as pije, përpos ujit të valuar dhe qelbësirave, si shpërblim përkatës të veprave të tyre. Në të vërtetë, ata as që e çonin nëpër mend se do të jepnin llogari dhe shpalljet tona i mohonin prerazi. Por ne çdo gjë e kemi shënuar në një libër. Prandaj do t'u themi, shijojeni këtë. Ne nuk do t'ju shtojmë gjë tjetër përveçse dënim. Vërtet për punëdrejtët është përgatitur e mira, xheneti. Kopshte dhe vreshta, vajza të reja të së njëjtës moshë dhe kupa të plota. Atje nuk do të dëgjojnë biseda të kota e as gënjeshtra. Kështu është shpërblimi nga Zoti yt, dhuratë sipas meritës. Zoti i qiejve dhe i tokës dhe i gjithçkaje që gjendet midis tyre, i Gjithëmëshirshmi, të cilit askush nuk do të mund t'i flasë nga frika. Në ditën kur shpirti, Xhebraili dhe engjëjt do të jenë të rreshtuar, nuk do të flasë askush, përveç atij që do t'i japë leje i Gjithëmëshirshmi e që do të thotë të vërtetën. Ajo është dita e vërtetë, prandaj, kush të dojë, le të kthehet te Zoti i vet që në këtë jetë. Me të vërtetë, ne ju kemi paralajmëruar se është i afërt dënimi, ditën kur njeriu do të shohë se ç'kanë bërë duart e tij dhe kur jobesimtari do të thotë, ah, sikur të isha pluhur.